U rikthehem kështu për një bisedë tjetër në studio, e do të flasim pikërisht për të drejtat e grave. Me mua në studio është drejtoresha e organizatës Gra për Gra, Iliriana Gashi. Mirëmëngjes, mirë se erdha. Mirëmëngjes, mirë se u gjej. Faleminderit për ftesën. Është kënaqësi të kemi këtu pikërisht në këtë ditë të rëndësishme dhe në ditën ndërkombëtare të gruas. Faleminderit që i bashkangjiteni aktiviteteve për këtë ditë. Gjithmonë do mundohemi të jemi afër. Flasim për të drejtat e grave. Gjithmonë ju kemi pa që keni qenë afër grave për çdo problem, për çdo iniciativë, çdo organizim i ndryshëm për të drejtat e grave dhe gjithë këto. Sa e keni vrejtë që ndoshta edhe janë të drejtat apo poritën nga vitin vetë, po mundohen që të barazohen bashk me burat? Ka një progres. Po filloj me anën pozitive, ka një progres, ka një përparim, po me gjithatë jemi shumë largë. Mos të flasim në krahasim me vendet e perëndimit, atë ndoshta as nuk do të fillesha me krahasu, po ndonjëherë ajo që po është pak e vështirë me e kuptu është që shkojmë një hapë përpara, pastaj përsëri shkojmë një hapë mbrapa. Sa shohim numër më të madh të grave, sa përsëri zvoglohet numri i grave në vendimmarrje, sa ndjehet ndoshta pak forca e tyre më tepër. Përsëri ndëgjojmë edhe ato vetë, gratë që janë vendimmarrëse, që janë të kyçur në politikë, duke u anku. Ndërsa organizata jonë, e cila punon me gratë e marginalizuara, të cilat nuk punojnë, e ka edhe një sfida, po shumë më tepër sfida, se sa atë që shohim ndoshta me sy. Është e vështirë të jesh gru në Kosovë, posaçërisht nëse nuk je arsimume, janë gratë me cilat ne punojmë, po edhe për gratë e arsimume. Nëse i shikoni pak statistikat, vetëm një e dhanë që numri i grave të shkolluara, do të thotë me diploma, me universitetet kryme, të papuna është shumë më i lartë se sa numri i burave, ju jep një pasqyrë. E të mos flasim pastaj për numrin e grave ministre, zavendës ministre të tjera, shihen me sy sa janë të drejtat. Ka një numër shumë të vogël të grave që janë të punësume, e theve të ndosha në ministri, apo qoftë edhe në udhëheqjet vendit, apo në udhëheqje edhe bizneseve të ndryshme, shihet që numri grave është më i vogël. Si e shihni ju rolin e gruas në shoqërinë tonë? Është humbje e dy anshme, mungesa e kyçjes së grave në të gjitha aktivitetet, si ekonomike, si politike, si e thatë edhe vetë. Përqindja e bizneseve të grave është 11%, përqindja e grave të cilat janë pronare të tokave është 4%. Janë statistikat të cilat tregojnë, po ajo, ndoshta po e përsëris, po ajo që ka po e shofim është po ashtu, atë që gratë, në të vërtetë edhe kur janë aktive, po ankohen për mungesën e forcës të cilën e kanë. Në administratë nuk është i vogël numri i grave që punojnë, po nëse i shikojmë pozitat që i kanë, në të vërtetë ka shumë numër më të madh të asistenteve administrative dhe pozitave që janë me koeficient më të ulë, ndërsa në pozitat e drejtarëve, tash me komunat e reja, ndoshta keni pas rast me ndëgju, që në të vërtet është këthy aprovimi i numrit i drejtarve në përkomuna, sepse nuk është arrit 50% që të cilin e kanë premtu, gjdo kryetar komune e ka pas gjatë fushatës gojen plot, me atë që do tjetë 50% janë të drejtat barabarta, po përsri po them, humbja është e dy anshme, potenciali i grave është i madhë, edhe mos shfrytëzimi i potencialit edhe i aftësive të tyre është humbje për Kosovën. Po sa e shihni ju, apo sa mendoni se ka mjaftueshëm fushat e sensibilizuese, apo ndoshta edhe tryeza, konferenca ndryshme që diskutohet pikrisht për rolin e gruas tek ne, apo ndoshta edhe drejtat e barabarta? Fushata mund të ketë më shumë. Atë që unë e shoh si të nevojshme është puna e drejtë për drejtë. Është puna me popullatën, është sensibilizimi i drejt për drejt i trive, edhe burave, edhe grave, që të drejtat janë të barabarta, që gratë kanë të drejtë, që gratë të mësohen të kërkojnë të drejtat e tyne, nuk do të them që burat t'jau japin të drejtat, edhe pse shpesher perceptimi është i tilë,
ata thonë, unë i jap grus të drejta, nuk i jap ai grus të drejta, ajo i ka të drejtat. Po, atë që ka kësha dasht tjetë porosi, është që në të vërtet të drejtat janë, është një gjatë e cila rritet duke i ndame të tjertë. Nuk zvoglohen të drejtat e dikujt nëse i ofran hapsir edhe tjetrin me pas të drejta. Në të vërtet, sa ma i madhë grupi i njerëzve të cilë i gëzojnë të drejtat e veta, aq ma e madhe është barazia. Nëse barazia është ma e madhe, atëherë edhe potenciali shfrytëzohet ma mirë, shkon për para çdo gjë, është ajo të cilën ne po kërkojmë sot për shoqërisë kosovare. Sot shënon edhe data 8 mars, një jetë ndërkombëtarisht dita e gruas. E dim që në vite më herët edhe në fillim është shënu kjo datë me protesta ndryshme, marshime të ndryshme, ndërsa sot në vendin tonë përveç organizime, protesta ndryshme që bëhen, shumë shpesh shohim edhe që festojnë. Ndoshta me muzikë apo dhe diçka tjetër, shënojnë tamë një festë. Si mendon ti që duhet shënohet kjo ditë? Nuk mendoj që është ditë për festë. Mendoj që është ditë e cila duhet të vazhdojë ashtu si ka fillu para qinda vitesh me kërkimin e të drejtave të barabarta për gratë. Ne si organizat e organizojmë për të katërt të nëherë një fushat e cila është shumë më ndryshe se fushatat tjera. Ne i bashkangjitemi të tjerëve, i bashkangjitemi rjetit të gruas i cili marshon, proteston, nuk feston, edhe ne nuk festojmë. Po, ne e kemi fushatën për herë të katërt, e cila është dhura një fidanare, për gratë e programit tonë. Çdo person në Kosovë, i cili ka mundësi edhe ka dëshirë që të dhuroj një dhurat, e cila do të ndihmoj edhe familjen, ka mundësi që me 10 euro, t'ja bëj një dhurat një gruje të cilën nuk e njerë, po të cilën do t'ketë rast me e njoftë. Ne e kemi listën e gravet të cilat do t'i pranojnë këto ara, edhe që pas 3 vitesh do t'kenë mundësi me i marë frutat e tyne. Ne e kemi fillu fushatën para 3 vitesh, ka fillu me u ba tradicionale, edhe si vjetë në faqen tonë të Facebookut Kosova Women for Women, ju mund t'i ledzoni tregimet e grave të cilat kanë pranu dhurata para 3 vitesh, edhe atër kër e kemi fillu, kemi thonë, sepse në kanë tregu prodhust që ara nuk fillon me dhonë fruta para 3 vitesh. Kështu që si vjetë janë frutat e para. Ne do të vijmë edhe verës, kur të fillojnë me lulzu arat, kur të fillojnë me i dhonë frutat, do të keni rast me i pa, nëse do të mundeni edhe me ardhë me i vizitu. Po, fushata jo në vazhdanë, është një fushat pak më ndryshë se sa të tjerat. Po, do me thonë dhe ju me ndoni që festa nuk duhet festohet kështu si festohet tek ne, por duhet shënohet me protesta, marshime dhe ndoshta kërkim të drejta të barabarta. Kërkimi të drejta të barabarta nuk bëhet vetëm me 8 mars. Unë besoj që 8 mars i shënohet me protest, sepse vazhdon ashtu si ka fillu, edhe që ai ka qenë qëllimi, po gjithsesi nuk mendoj që është diçka që duhet të festohet. Po kërkimi të drejtave të barabarta për gratë dhe burrat, puna për krijimin e mundësive të drejta të barabarta duhet të vazhdoj çdo ditë, natyrisht sot shënohet, nuk po e them, edhe ne si organizate shënojmë, po gjithsesi duhet të protestohet, po duhet të punohet. Më shumë, do të thoja, të punojmë çdo ditë, të protestojmë me 8 mars, po jo çdo ditë të protestojmë edhe të kundërshtojmë, po me punë edhe me qëllim të dinjitetshëm të arrim aty ku ishte dashur të arrim. Po, përveç fushatës me fidane që e përmende pak më herët edhe pse jo edhe që verës shumë shpejt do mund ndoshta edhe të realizojmë materialet ndryshme dhe të vim të flasim më shumë detaje rreth kësaj, çfarë synoni tjetër si ju si organizohet gra për gra? Ne kemi një mision edhe një vizion që të gjitha gratë kanë të drejt të kenë, jo vetëm të drejt të barabartë, po edhe të kenë përgjegjësi të barabartë. Prandaj punojmë me gratë të cilat nuk kanë pas fatin ndoshta të shkollohen edhe të punojnë, në mënyrë që të krijojmë mundësi për to që të kontribuojnë edhe në ekonomi, edhe në fuqizimin e tyre të vetë. Ne kemi disa projekte, ne kemi projekte trajnimi,
për gratë. Kemi programi një vjeqar në fuqizimin social dhe ekonomik të grave. Kemi edhe projekte të tjera, përsëri trajnime më afat shkurta, të cilat janë në fushat të ndryshme, në bujqësi. Kemi edhe hortikulturën, edhe bletarin, edhe prodhimtarin e qumshtit, kemi edhe pundoren, sepse është një mundësi e mirë për gratë me fitu. Për momentin kemi fillu me revitalizu një web faqe, e cila ka qenë një projekt i norvegjezve dhe tani finansohet prej Gizit, që quhet Balkan Spring, ndoshta ju e dini. Do tjetë mundësi që gratë të shesin produktet e veta të pundorës për mes asaj. Po ashtu e kemi trajnimin për kujdes ndaj fëmijëve, ndaj të moshuarve, mirëmbajtje dhe shitje me pakicë, kështu që janë disa programe që vazhdojnë, por kemi edhe projekte të tjera me start-upa të ndryshëm. Sa po kemi fillu me implementu një projekt i cili finansohet prej USAID-it në komunën e Vitis, ku gratë do të kenë mundësi që të fitojnë me bimë medicinale, po ashtu me një qendër grumbullimi për bimët medicinale. Ne kemi mënyrat të ndryshme, e kemi edhe anën sociale, kemi edhe projekte avokimi, punojmë intenzivisht në të drejtat e grave në rritjen e vetëdijes, që gratë kanë të drejta në prunë, sepse edhe kjo është pjesë e fuqizimit edhe ekonomik edhe social, kështu që ka shumë projekte të cilat vazhdojnë rjedhën në vazhdimësi, nuk ndalen kur, po ajo që ka ne si organizate kemi bindjen është se fuqizimi ekonomik i gruas, pastaj e bjen edhe pjesën sociale në një mënyrë shumë të natyrshme. Po, edhe shumë detaje tjera do flasim vetëm pas disa minutave për organizatën, për punimet tradicionale që ti e përmende dhe që ndosha njëhen shumë prej organizatës t'juj. Mirë po, të flasim për ata që organizohet ta Women for Women është e përhapur edhe në botë. Sa keni bashkëpunim me vendet tjera të botës, pikrisht për çështjet apo synimet që ndoshta gjitha i keni të njëjta? Në të vërtet, ne jemi pjesë e organizatës Women for Women International. Pra ndaj edhe e kemi emnin Women for Women, po na njofin si gratë për gratë, sepse përkthimi shqip është gratë për gratë. Ne kemi qenë organizatë ndërkombëtare, do të thotë kemi qenë DEGE Women for Women International deri vitin e kaluar, dhe organizata i ka 8 zyre vendore, si kur ne që kemi qenë në përbot, 4 janë në Afrikë, edhe një është në Afganistan, një është në Irak, po synimi i organizatës në meselin në Washington, është që në të vërtet në mënyrë graduale, të kalohet në shtetet tjera, si është tash për shembull Siria për krahën gratë, në konfliktet e reja, sepse Women for Women International punon në vendet më njëherë pas konfliktit, dhe në kohën kur organizata vendore, si është Kosova dhe Bosna pak më herët, e arrin një stabilitet, edhe shteti arrin një stabilitet politik, atëherë ne jemi pjesë e rjetit, nuk jemi ma deg, po jemi pjesë e rjetit. Kështu që ne tash jemi organizatë vendore, po jemi pjesë e rjetit të tyne, ne intenzivisht jemi në bashkëpunim me ta edhe një pjesë të financimit e kemi prej tyne. Në maj, prej të gjitha zyreve, do t'jenë kolegë tonë, do t'thot prej 8 zyreve në përbot, do t'jenë ata të cilët meret me burimet njerëzore, këtu do t'jetë takimi i tyne. Por natyrisht edhe drejtorët takohen njëherë në vit që të jetë, ashtu si e thatë edhe ju, synimi është që gratë në botë të jenë të barabarta. Tash të për me shumë detaje bisedojme edhe pak minutat në vazhdim, është koha për lajmet flash në orë të orës 9 dhe këthemi prapë në studio. Apo qysh njëhet tek ne mësë mirë gra për gra, edhe të bisedojmë shumë për organizatën, shumë organizime, shumë projekte që edhe i përmendëm ko pas kohë gjatë bisedës. Por më tregoni se sa janë gratë të përfshira në organizatën e juj, janë bashku gjatë organizime vëndryshme, gjatë fushatave vëndryshme, mirë po prej fillimit të deri tash, sa e shini numrin që është rritë, apo sa janë? Ne kemi shumë aktivitete, si e thate, dhe numri i grave me cilin punojmë është shumë i madhë. Prej kur është hapë organizata, prej vitit 99, rrëtë 33.000 gra kanë kalu në për programin tonë. Edhe sot ne kemi me qinda gra. Kemi për shambull për 3 vitet e ardhshme, Fondacioni Cartier do t'i finansoj nga 150 gra, që është 450 gra
për programin një vjeçari cili vazhdon. Kemi momentalisht një projekt të cilin e financon ambasada norvegjeze që janë 60 gratë përfshime. Për 3 vite të ardhshme, Gizi i përkrah 300 gratë, të cilat ashtu si e përmenda parës Balkan Springun, është i financuar nga Gizi, do të ketë mundësi për këto gratë që të kenë trajnime, të gjejnë punë për mes zyrës tonë, ose të hapin bizneset e veta. Ne kemi gra të cilat sot janë shumë të sukseshme. Ka gra të cilat kanë gjetë punë, ne kemi zyrën për kraje për punësim, gati 700 gra kanë gjetë punë për 2012-ës për mes asaj zyre. Në zakonisht, ku kanë qenë të fokusume? Sa ndosha kanë qenë fushat që grat prej organizatës uja po prej bashkëpunimit me juve, kanë përfitu edhe kanë hapë bizneset veta të ndryshme? Fushat janë të ndryshme. Në posaçërisht në bujqësi. Ne i kemi gati 40 shoqatat të cilat janë hapë. Shoqatat për qëllim faktikisht e kanë fitimin, e kanë marketingun e përbashkët, shitjen e përbashkët të produkteve, kështu që ato në një mënyrë janë biznese sociale. Kemi edhe gratë të cilat i kanë hapë bizneset të tyre të rrobaqepsisë, në bujqësi, në fushat, në përmirëmbajtje. Kemi 3 biznese që janë themelu prej nesh edhe që sot funksionojnë, përmirëmbajtje në komunat të ndryshme, po ajo që ka neve na bën krenar me punën tonë, edhe të jemi të knaqën me rezultatet tona, natyrisht duke synu gjithmonë edhe ma shumë, është rjedzimi i grave në mes tyre, përkrahja e grave në mes tyre. Si vjetë për herë të parë, për fushatën, për ara, ne shohim që në të vërtet gratë tona lobojnë për gratë tjera, edhe që dhurojnë ara. Ky është qëllimi jo një fundit në të vërtet, që gratë të lidhen në mes veti, që ta përkrahin ato njëna tjetërën. Ne kemi pas edhe projekte, kur jemi mundu që t'i ndërlidhim edhe ato përsëri vazhdojnë, edhe për momentin kemi një projekt i cili është i finansuar nga qeveria zvicrane dhe daneze që shkon përmes KCSF-s, ku mundohemi që gratë së pari të bëhen vendimmarrëse në nivelin e këshillave të fshatit, të komunitetit ku jetojnë, po edhe të lidhen me gratë tjera vendimmarrëse. Pra edhe porosia e 8 marsit me siguri duhet tjetë, ashtu edhe ka fillu protesta e 8 marsit që jo vetëm të presin prej burrave, po që përkrahja e grave për njëna tjetërën të jetë ajo të cilat i bën ato më të forta dhe që do të jenë në gjendje të kërkojnë dhe të fitojnë të drejtat e tyre të barabarta me burrat, të cilët pastaj me siguri do ta shohin edhe do binë aty. Sigurisht edhe bashkimi për një qëllim bën edhe më të fort raportet mes tyre. Krejt më herët e përmendëm edhe punën e dorës që edhe njihet shumë tek organizata juaj, edhe nuk mundemi pa e përmend edhe ato që puna e dorës që është botë e organizata juaj, është paraqitur edhe në ngjarjet modës në Angli. Po, kemi pas disa projekte. Viti i kaluar ka qenë faktikisht, nëse mund të them ashtu, ka qenë në shenjë të punës së dorës. Ne kemi pas 2 projekte me Angli. Njëni ka qenë me biznesin LK Bennett, i cili ka prodhu 500 palë këpucë, të ardhunat e cilave kanë ardhë për organizatën Women for Women International, do me thonë globalen, po në ato këpucë kanë qenë zemrat që kanë qenë të qëndisura nga gratë e Kosovës me motive shqiptare, të motivuara nga pundoret e vjetra shqiptare, edhe që Helen Mirren, që është një artiste shumë e njohur, faktikisht e ka bërë promovimin e tyre, ka qenë një fushat shumë e madhe edhe në Angli, ndoshta e papritun për ne, që atë shumë të flitet për produktet që i prodhojnë gratë e Kosovës, po unë duhet t'i falenderoj gratë se kanë bërë një punë të shkëlqyeshme, në të vërtet ka qenë kualiteti i punës tyre, i cili pastaj e ka sjell edhe një kreatore tjetër, e cila në London Fashion Week, ju ka dhuru musafirve VIP nga një pëllyzyk i cili ka qenë po ashtu i punuar nga gratë e Kosovës. Si vjet, para një muaj kemi pas një tjetër vizitore e cila jeton në Kaliforni, e cila e ka një biznes social që mundohet që t'i promovoj dhe t'i shes pundore të grave në Amerikë. Mund t'a shihni përsëri në faqen tonë të Facebookut. Ajo shpreson që do t'ketë sukses posa qërisht në organizatat të cilat meren me teknologjin informative, ti blejnë
punëdore të grave të Kosovës, ka qenë impresionuar me punën të cilën e bajnë gratë e Kosovës, me modelet të cilat i kanë punu, po ashtu si e thate dhe ju, gratë tona punojnë në qendrën tonë, ju keni qenë musafir, unë ju falenderoj si Tribuna Channel që na përkrahni në mënyrë të vazhdueshme. Për vit 3 ka qenë një emision i cili ka promovu produktet e grave. Në qendrën tonë ne kemi një kënd ku ato mund të shesin produktet e tyne, por janë po ashtu shumë aktive në panajire të ndryshme. Po tani edhe në faqen, në web faqen Balkan Spring, do ta kenë mundësin të shesin produktet e tyre në përbot, online, kështu që kemi shku duke u zgjanu nga dalë nga dalë. Pra e mira e krejt kësaj është se organizata gra për gra, për mes punës dorës, po kanë mundësi me prezentu edhe kulturën e vendit tonë, e sidomos kulturën e vendit tonë që saj përket punës dorës. E dim që ka vite e vite që puna e dorës vlerësohet shumë, e sidomos tash po shkon duke u rikthyer përsëri në modë. Po, faleminderit, shumë bukur e definuat, pikrisht. Edhe ajo që ka është trend botnor dhe qëllimi joni në të vërtetë edhe që kemi pas sukses, janë broshat, të cilët janë në një mënyrë tradicionalja e lidhur me modernën, që po ka me të vërtet shumë kërkesë, edhe do të mundohemi që të ketë edhe produkte të tjera, do të mundohemi që edhe kreatorët e Kosovës të jenë të kyçur në projektet tona dhe që përsëri rrjedhimi i grave në të gjitha nivelet të jetë sa më i madh edhe sa më i suksesshëm. Brand aktivitit, që ka posinoni? Cilat janë projektet që përveç verës që do mund t'i shohim fidanet, qëfar projektet tjera do t'kete nga organizata Women for Women? Fidanet janë vetëm një komponent. Verës do t'mund t'i shihni bimët mjekësore të cilat janë duke unë bjellë tash. Do t'mund t'a shihni qendrën grumbulluse e cila është po ashtu e finansuar nga USAID-i, e cila do t'mund t'i mbledh këto bimë medicinale. Do t'mund t'i shihni mjedrat të cilat i kemi dhuru për shumë vite edhe është rritë prodhimi. Me këtë rast, me qenë se është dita kur kërkohen të drejtat, kisha pas dëshirë që qeveria të ketë politika më të mira sa i përket shitjes produkteve. Dy vitet e kaluara, jo vetëm gratë, edhe burrat janë ballafaqu me vështirësi në plasimin e produkteve bujqësore. Kështu që po shpresoj që Ministria e Bujqësisë do ta shehë vehtën edhe rolin e saj që të bëjë një punë më të mirë në këtë. Po e shfrytëzoj rastin që të bëj apel në ditën e 8 marsit, po do të keni rast me pa edhe gra të cilat janë punësu, gra të cilat i kanë rrit aftësitë tyre në shkatësi teknike të cilat i përmenda ma herët, gra të cilat i kanë hap bizneset e tyre, edhe shoqata të cilat po shpresoj që me aprovimin e ligjit për bizneset sociale do të fillojnë të regjistrojnë ato si biznese edhe do të kenë më të lehtë të funksionojnë, ndërsa ne kemi projekte me të cilat ato i përkrahim që t'i rrisim përsëri kapacitetet e tyre. Pasi i kanë regjistru shoqatat, që t'jemi aty, që t'ju ndihmojmë në punën e tyre të përditshme, aty ku ato kanë nevojë, aty ku ato ngecin, që ne t'ju japim edhe një krah, që ta t'i kalojnë çdo hap të vogël, që t'arrin me hapin e madh të cilin e synojnë ato edhe ne. Unë po të falenderoj shumë për kohën edhe një herë dhe po ju uroj shumë suksese, po shpresoj prapë me ju pa në studio për bashkëpunime tjera. Edhe unë po ju falenderoj për ftesën sot edhe për bashkëpunimin e vazhdueshëm. Faleminderit shumë.